Të dashur shikues të fjala pikal për shëndetje, pandemia e Covid-19 përveç ndikimin në gjendjen ekonomike të qytetarve, ka ndikuar dhe në shëndetin mendor të tyre. Për këtë do të flasim sot me mjekën psikiatre Arjana Rreli. Zërë Rreli, për shëndetje. Fillimisht ju falenderoj që pranuat zhvillojmë të intervistë bashku. Faleminderit ju. Cilat kanë qenë efektet e pandemisë së Covid-19 në shëndetin mendor të qytetarve? Pa tjetër që si stresor është bërë shumë më i qëndësishëm, gjë që do të thotë edhe ata persona të cilët kanë mekanizma të fortë mbrojtës që mund të kenë kompensuar deri diku të gjithë këtë tension i cili mbi zotëron tashmë, nuk i kanë shpëtuar dot efekteve në shëndetin mendor të kësaj pandemie. Në qoftë do të shikojmë, nuk janë kursyer personat të cilët kanë pasur ankthin e pritjes nga infektimi. Personat të cilët edhe pse kanë kaluar me sukses nga ana e shëndetit mendor tërmetin, kjo i ka gjetur gjysmë të gatshëm dhe i ka shfaqur çrregullimet e ankthit. Persona që janë infektuar dhe sigurisht që përveç se efekteve që kanë organe, edhe në shëndetin mendor ka treguar që kanë ndikimin e vet si viroz, por edhe persona të tjerë të cilët kanë mbaruar si infektuari dhe i kanë të kaluar efektet fizike të virusit, kanë shfaqur problematika që lidhen me një gjendje që shkon jo vetëm si një ngarkesë emocionale, por edhe në problematika që tregojnë vendosje të çrregullimit të ankthit më së shumti deri në atak paniku. A reflektohet kjo gjë në shtim të numrit të pacientëve që kërkojnë trajtimin tuaj? Pa tjetër që ka pasur dhe është vënë re shtimi numrit të pacientëve, kjo jo vetëm sepse si problem ka shumë më tepër përhapje dhe frekuencë në popullat, por edhe sepse tashmë ka një lajm të mirë që është ulur shumë paragjykimi dhe bariera për të treguar problematika që kanë lidhje me shëndetin mendor dhe sidomos me gjendjet e ankthit. Kjo lloj gjithë përfshirje ka bërë që të kemi më pak komplekse për t'i treguar njëri tjetrit edhe këtë gjendje të ngarkuar dhe vuajtjen emocionale, gjë që ka shtuar edhe numrin e personave që kërkojnë ndihmë, për faktin që edhe informimi ka ndikuar gjithashtu, sepse sa më shumë të flitet edhe për problemet e shëndetit mendor, më pak do të jetë ajo stepja apo kompleksi për ta treguar tek njëri tjetri dhe tek profesionisti gjithashtu. Po bëhet gati një vit nga infektimi i personave të parë me Covid në vendin tonë. Sa ka ndikuar kjo zgjatje në kohën e akumulimit të ankthit dhe të stresit tek qytetarët shqiptar? Pa tjetër, duke u përmëndur si një stresor, jo vetëm ka intensitetin e vetë, por ka edhe vazhdimësinë e saj në kohë. Nëse kjo pandemi do ishte shfaqur dhe më pas do ishte zhdukur, niveli i stresit do ishte minimizuar pa tjetër, por në kohë, ky rritet, amplifikohet, sepse ne përballemi çdo ditë me shifra, me ngjarje, me vdekje. Dhe e gjitha kjo është një ngacmus që jo vetëm ka intensitetin e vet, po ka dhe rritjen e frekuencës. Prandaj edhe me sa duket është vendosur si një stres kronik tashmë, që duket si bashkë shoqërusi jon, por që ka koston e vet edhe në shëndet mendor. Do se fillimisht u tha se mosha më predispozuar për të prekur nga kjo pandemi ishte pikërisht mosha e tretë. Çdo ditë ne po dëgjojmë raste infektimesh të moshave edhe më të reja. A është ky një kërcënim që i bëhet çdo individi pavarësisht moshës që mund ketë? Pa tjetër që të papriturat e këti virusi, mënyra se si a i sulmon, qëfar aktualisht ka rritur edhe në dimensione, natyrën e prekjes, do më thënë, aq më tepër fashën e moshës,
bën që të agravohet akoma më shumë si stresor. Kështu që çdo e papritur e aq më tepër çdo kërcënim që I shfaqet mekanizmave tanë të reagimit bën që të cënoj gjithnjë e më tepër integritetin e shëndetit mendor duke çuar në të tilla probleme që sigurisht duan jo vetëm ndihmën në kohën e duhur, por edhe mënyrën se si duhet të ndihmohet çdo kush nga ne. Media padyshim ka luajtur një rol të rëndësishëm në shpërndarjen e informacionit edhe për këtë pandemi, por shpeshherë është sulmuar se po shkakton më tepër panik tek qytetarët. Cili ka qenë roli I saj në të vërtetë? A e ka shtuar ajo frikën dhe ankthin tek ta? Media pa diskutim që është për të na informuar dhe përsa kohë gjithë kjo informacion kontribon në çfarë ne duhet të bëjmë kujdesin tonë për të mbrojtur dhe gjithashtu media nga krahu tjetër për të qenë transparente me informacionin që jep, gjithçka mbahet në ekuilibër. Por nga ana tjetër, nëse media fillon dhe analizon ngjarje siç për shembull ishte mënyra se si disa njerëz zgjodhen të vetë flijohen, duke u marrë me analizat të tepruara, me rikujtesat të ngjarjeve her mbas here, kjo sigurisht nuk kontribon për mirë në shëndetin mendor të popullatës. Prandaj edhe alternimi I lajmeve që detyrimisht media duhet I paraqesi me emisione apo me muzikë, me filma të bukur, me show që nga ana tjetër kompensojnë me energji pozitive individin, do të ishte një ekuilibër I mirë për çfarë shpirtrat e trazuar të njerëzve kërkojnë ushqimin e mirë. Deri më tani, 5 qytetarë të infektuar me COVID-19 janë vetëflijuar duke u hedhur nga spitali infektiv. Pse ka ndodhur kjo gjë duke patur parasysh gjendjen e tyre të rënduar psikologjike? Që këto ngjarje ka ndodhur në spital dhe që ka ndodhur më së shumti në sanatorium, e para njerë që ai është një spital me shumë shtretër, krahasimisht me spitalet e tjerë COVID. Është një lloj modeli për fat të keq që unë mendoj që edhe media nuk ka kontribuar mirë, sepse ka ndodhur e njëjta mënyrë, është zgjedhur e njëjta mënyrë, por po të shikosh është e vetmja mënyrë që njeriu mund të ketë për të bërë këtë episod. Nga ana tjetër ka një lloj tashmë frike të madhe për personat që gjendja I detyron të shkojnë në spital. Dhe nëse I shohim si ngjarje, këto persona nuk kanë pasur dhe gjendje shumë të ngarkuar apo pritshmëri për vdekje nga vet infektimi. Pra, duket që ngarkohet kaq shumë ky person me një pritshmëri të gabuar për gjendjen e vet deri në fatalitet sa zgjedh të bëjë një veprim kaq ekstrem për jetën e tij. Nuk duhet neglizhuar edhe fakti që vetë medikamentet ndonjëherë çojnë në efekte anësore që janë ekstreme, por në këto raste unë do të shikoja dhe do bëja thirrje që mediat vërtet të jenë shumë më të kujdesshëm në transmitimin e informacioneve. Pas ka shumë kosh, më në fund po flitet për një vaksin, ku vendi ynë bën pjesë në dritaren për të siguruar vaksinimin e qytetarëve. Sa do të arri kjo gjë që t'i qetësoj ata, sa I takon gjendjes psikologjike? Lajmi për vaksinimin e popullatës është shumë I mirë për sa të paktën në rrethet shkencore dhe në rrethet mjekësore, kjo vaksin konsiderohet si shpëtimi I njerëzimit nga kjo pandemi dhe nga ky virus.
Nga ana tjetër, ka persona që ende besojnë që është një vaksin që mban çipin, që do të eliminojë një pjesë të popullatës, por që nuk është gjë tjetër vetëse një mbingarkes tjetër për çfarë dyzimesh kanë aktualisht kjo pjesë e popullatës në lidhje me pandeminë. Një gjë është e vërtet që vaksinat kanë shpëtuar njerëzimin dhe pa tjetër që kjo do tjetë një zgjidhje përfundimtare për çfarë pandemia do të marë fund. Për herë të parë, festat e fundvitit nuk do të mund kalohen tradicionalisht si në vitet e tjera për shkak të rregullat vendosura nga Komiteti Teknik e Ekspertëve. Si do ta përjetojnë qytetarët këtë gjë? Vërtet që do ketë specifikat e veta kjo fest, ne festat dhe gjithë bota, festat i pret edhe për çfarë ne gjejmë kohën të jemi bashkë me njëri tjetrin, të bëjmë tavolina të mëdha, të ndajmë hare, gëzim. Them që nuk do tjetë ekstremisht e pamundur të bëhet si më parë. Jemi mësuar me këtë lojë ndërveprimi të cunguar me këto raportet të njëri tjetëri që na kanë kufizuar qoftë edhe në përqafime tona, qoftë edhe në bashkime tona. Ta marim kështu si na ka ardhur, do me dhe ne nuk mund të ndrojmë këtë realitet, ne mundet vetëm t'i përshtatemi dhe është koha për të festuar dhe t'i festojmë këto festa me çfarë ato na kanë kufizuar të njëri tjetri, po që gjithsesi t'i shohim si festa. Të paktën të marim prej tyre çfarë gjëje të bukur afronte ne. Zërreli, unë ju falenderoj, se shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Faleminderit edhe ju shikues që na ndoqët, për më shumë informacione klikoni fjala.al.